Hajde Gogo Melo, ku tjetër pa tjetër të curri vjetë, ditë e madhe, ditë e Zotit, po ditë e premte, on kish, on xhami, sot me shku me kry obligimin, heci përpara, në përllëç në parë, mandaina, kër, mandainës, jaranës, papaganës, kër, 50 cent, mandainat koronicës, me ojë të Ernikit, mandainës, koronicës, Duzhnjës, Babet Bokës, po na shes, Rracaj, Pacaj, Shamet Dallasha, Smolic dhe Koshare. Domthon, 10 kila bojnë 5 euro, ose 1 kil 50 cent, 2 kila 1 euro. Kush ka mendën më në gajbic, është 5 euro, 10 kila dhe plastika, falës. Kepa, 4 thos, 5 euro. Kumpiri, 1 metra, po kumpir VIP. Marrin pjesë, domthon, këta vi, këta punëtorë të shajt, Meda e ka hungër, Zeni Tishi e të tjerë. Baba Stars, 5 euro kilja, kapo, falas, torshia, 10 euro 5 kila me gjithë lahnën, lahnën gratis, edhe specin, edhe kofën, edhe vegën, edhe kapakin. 10 euro bëhesh pronar i specit, djeks pa djek, speca për burra, speca për gra. 5 euro 4 kila lahna. Pasuli, 2 gjysme, 2 kërcima, me 4 kërcima vetëm për 4 euro. Po kuptohet pa mish, mishin te kasapi, te tara, te lleshi, te gabërllonti, te boti, e të tjerë, te pasha, te tara, se më pa harroj, pa harroj, të gjithë të kasap Gjakovës, po të falë curri kasap dhe Gjakovës. Qyre, banane, me levuar pa levore, të gjitha të mirat, arar, arar, për e me sharë, arar, për e me sharë. Vetëm 5 euro ose 5 fronga bohesh pronar i arrës, ar, ar, për e me sharë, ara për babën. Unë e ka plek baba, 3 ara, baba dhejs, me të parë. S'ka nevoj babën me dhejs me kabla. 3 ara, dhejs baba, veç shtyje, lën të poshtë babën. Portogalla me livore, vetëm 1 euro, molla me pike pike, molla me hoke hoke, dhe molla hajdare ose molla hajdarete. Vetëm për një euro. Ko tjetër pa tjetër. Të spanakin, po, po, pitën kush e bon. Sot ka me 2 euro kilja e spanakit. 2 euro lirë, po pitën. Vetëm e boshin forragjit, se për gra Lahna të radosës, Ilvies, 19 cent kilja e lahnës dhe fletat falas. Hekër, cement, armatur. Edhe sot 4 euro gjys, edhe sot 4 euro gjys, curri ka vënë për këto festa vitit 3, 4 euro gjys, 30 vezë. Do më të bjen 15 cent metra e vezës. Vezës, ullurës, Orakovinës, Mojdrinit. Fletat kush, baburat, po. Po mishi ku me marrë. A, mishi shajnë dhe po. Mishi shajnë. Po, pa gjona, kase me thera, salkëm, molla me vule vule, dara shënë prane, dara gjize, dara për shtatë zone. Kaki ose hurme. Vule vule, do jenë VIP. Këto ko t'i hani dhe me qëtë. Dara shënë prane, granata dorë, rrush, kumlla, ftu me lesh pa lesh, dreza, boronica, kivi, domate, roza bebi dhe limona. Speca për burra djeks. Që më shfa kumpiri, VIP, VIP. Një euro metra, po, mishi, mishi shajnë pak. 5 euro thesi kumpira, edhe 5 euro thesi keve. Do më ka 10 kila, edhe më të kini falë. Më të merrni te Zeni Komerc. Zeni firmë, Zeni mos harroni. Për kemi të ri, lirë mirë, vetëm në QTZ, ku tjetër pa tjetër, në Drzën e vjetër. Sallata, 50 cent. Do më thonë, marrë emisioni sot. Ditë e bukur, ditë e Zotit, po ditë e pramë, po ditë e shenjtë, curri ju do shumë. I love you, diaspora, ju presim. Ju ka presim me dyert të hapur. Se biçe dyert që tash na vinë dhurata, do të më qel dyert, se dhurata të mëdha si nxendera. Dyert i ke qelën, biç bela.